Mjafton Lule dhe një Arush, kështu është shprehur Ledjana Prenga në postimin e saj të fundit. Çfarë dëshiron të thotë? Ledjana Prenga, kohëve të fundit në rrjetet sociale ka publikuar thënie të ndryshme, të cilat lidhen me ekzistencën e kohës së saj në program, por gjithashtu ajo është shprehur mjaft qartë edhe për dhuratat e marrë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nga ish konkurrenti me Vlan Shaba, siç duket, kohëve të tanishme, Ledjana Prengës i mungojnë shumë këto dhurata dhe aq më tepër i mungojnë nga personi që ja dhuronte këto. Thank you.